komuna Gjakovës do të prezantoj gjitha prona cilat i ka komunale dhe që ka mundësi dhënjes në shfrytëzim. Ne vetëm kemi fillu, deri tash i kemi 3 iniciativa ndryshme të dhënjes në shfrytëzim të tokës komunale për aktivitete bujqësore, të cilat kanë kalu si pas ligjit për dhënjen në shfrytëzim të tokës komunale për mes asamblesë. Gjithashtu do të prezantohen aktivitetet turistike të mundshme, por edhe mundësit e partneritetit publiko-privat në sferën e turizmit. Një ngecje e cila ka shënon, do të thot, edhe ndalon edhe ekonominë e Gjakovës, është edhe mos kompletimi i bordit të Agjencionit Kosovar Privatizimit, kur dihet se komuna Gjakovës tashmë ka fillu negocimin për qiramarja fatgjat të 3 hapsirave që janë sot nën menaxhim të Agjencionit Kosovar Privatizimit dhe si rjedhoje mos kompletimit të bordit, ka mbetur ende pa u funksionalizuar kjo kontratë për themelimin e zonës industriale në Gjakovë. Qeverit lokale janë aq të rëndësishme për investitorët vendorë dhe të huaj, sa që rallë here bizneset qesin në treg apo në publik probleme që i kanë. Por, pikrisht nga qeverisja e mira, apo e keqe, në nivel lokal, fillon edhe zbatimi i aktivitete më të sukseshme apo jo të sukseshme të bizneseve të cilat zhvillojnë aktivitetin e vetë në gjdo komunë. Komunët e ndryshme dhe kryetarët e saj duhen që të jenë proaktiv, duhet të nxisin më shumë dhe duhet të ofrojnë më shumë gjithmonë bizneseve të cilat do të mund të zhvillojnë edhe biznesin e vetë, por edhe vetë mirëqenjen social në atë komunë.